Si është gjithë atmosfera në ekip? Si filloni, sa herë stërviteni, si shkoni? Në të vërtetë situata ka ndryshuar. Edhe besoj ka ndryshuar për një javë. Ne nisëm mirë, por u larguan tre lojtare për arsye personale. Dhe pas këtyre tre largimeve, Shkodra kishte një ngërsh, sepse edhe shoqata nuk kishte më rëndësinë e saj, pasi kryetari na ndryshoi bashkisë. Dhe ishte vetë trajnerja, Nora Deda, që nuk e la ekipin bashkë me zëvendës trajnerin tonë. Dhe atë na motivunën, duke nisë ma parë ishte nga trajnerja jonë Nora Deda, e cila doli në përmedia dhe transmetoj këtë problem që ne kishim. Po, tani janë regulluar gjërat dhe... Dhe janë regullu dhe besoj që ta kuptoni që Shkodra ka një dashni kaq të madhe për sportin, që vetë nga tifozat ishte nisë ma parë nga Vllaznia Diaspor. Që nuk ka dashni Shkodra për fotografin? Për artin, për kineman, për gjitha, gjitha. Shkodra është e para ndashni? Pas Vllaznia Diaspor, ne kishim një takim vetë me kryetaren e bashkisë Benet Beci, që besoj se Vllaznia nuk do të ketë ma ullje apo ngritje, por besoj gjithmonë ngritje. Dhe me afrimin e këtyne vajzave, ne jena të punu shumë, janë vetëm dy javë stërvitje, dhe nuk du që gjithë në shohin qëfar po bajnë këtë vajza, sepse ne jena të punu shumë fart, për ne ishe në matërënësishme që mund të kena të premten ose të shtune në përgradecin, të cilet në qëse ne e fitom, jo në qëse, por ne do hy me bestim për me fitu, për me hy direkt në playoff.